On aktualisht me median, unë kthejmë në studio me të ftuarin, cilin e prezentova edhe pak momente më parë, kam knajsin të kemë studio studiuesin dhe historianin, zotin Uran Butka. Zotin Butka, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Jemi për një temë në fakt mjaftë rëndësishme, si që është masakra e Tivarit, që jo më kotë, por është për vjetori kësaj masakre. Ju keni shkruar librin tuaj Masakra e Tivarit në 2023-in, për cilin do të diskutojmë gjatë kësaj bisede. Por fillimisht e nisim me një pyetje më të gjerë. Çfarë do të thotë sot pas shumë vitesh masakra e Tivarit, duke ndërthurur edhe me ngjarje aktuale që ndodhin? Natyrisht, jo vetëm kjo masakër, po dhe të gjitha masakrat apo krimet që ndodhin, jo vetëm në Shqipëri, në Kosovë, po dhe në vendet e tjera, duhen nxjerrë në dritë, duhen dal nga errësira ose shpeshherë edhe nga keq trajtimet në mënyrë që të mos përsëriten më. Përndryshe, jo vetëm në realitetin shqiptar të viteve të shkuara, po dhe të tanishëm, kanë ndodhur dhe ndodhin prapë krime, masakra ndaj popullsisë dhe në mënyrë të veçantë, me që flasim për këtë libër, në Kosovë, vitet e fundit, duke filluar sidomos në vitin 1999 me masakrën e Reçakut, pastaj me genocidin ndaj të gjithë popullsisë shqiptare në të gjitha tregat e Kosovës, etj. Etj. Deportimin e popullsisë nga vendet e tyre, nga trojet e tyre, krimet e ndryshme që ndodhen, për të ardhur në ditët e sot, për pjeket që ndodhin sot të Serbisë, për të goditur çështjen e Kosovës, integrimin e saj me radhë, janë të gjitha të lidhura dhe që mendoj janë të domosdoshme bisedat të tilla, qoftë me studiuz dhe historianë, por edhe me përgjegjësitë që duhet të mbajnë shtetet, sepse për këtë masakrë nuk është mbajtur asnjë përgjegjësi, as nga shteti Jugoslav, shteti serb dhe nga shteti me qëllim në fakt u projektua masakra e Tivarit nga shteti Jugoslav, profesor. Po, synimi ose qëllimi i kësaj masakre që u quhet e Tivarit, megjithëse nuk ndodhi vetëm në Tivar, ishte pikërisht spastrimi etnik i Kosovës dhe i treva tjera shqiptare në Jugoslavi. Ripushtimi Jugoslav i Kosovës. Pse themi ripushtimi? Sepse Kosova dhe vitet e tjera në masën më të madhe ishin bashkuar me Shqipërinë. Në vitet nga vitit 42 e me radhë në 44 dhe Serbia apo Jugoslavia atërshme përpiqe që ta ripushtonte Kosovën dhe ta bashkonte me pjesët e tjera të Jugoslavisë, si që ndodhe në të vërtetë. Kosova nda në disa pjesë, një pjesë e madhe Kosovës u bashkua me Serbinë, pasë një pjesë me Malinezi dhe me Makedoninë. Pra, synimi ky ishte në mënyrë që duke kryuar këtë genocid dhe këtë, si thosh, zbrazje të popullsisë shqiptare të arrije që të ripushtoje më letë. Por, natyrisht, në Kosovë nuk ishte e letë të bësh, këtë gjë. Kosova ishte bashkuar me Shqipërinë, në Kosovë vepronin disa institucione të rëndësishme luftarake dhe politike, si që ishte Balli Kombëtar, Lidhja e Dytë e Prizrenit, NDSH-ja, Besa e të tjera, të cilat luftonin për mbrojtjen e kufive kombëtar. Dhe këtë projekt, ata krerët e Jugoslavisë mbështetën të Çubrilovici, të projekti famkeq i Çubrilovicit, në 37-ën e ka botuar variantin e parë dhe pastaj në 44-ën, në të cilin thotë, tekstualisht, t'i zhdukim dhe t'i shpërngulim shqiptarët qysh në kohën e luftës. Dhe pikërisht, kjo ndodhi me një urdhë që unë kam gjetur nga arkivi i Kosovës, të vrisni së paku 50% të banorëve shqiptarë të Kosovës. Arkivi Kosovës, OKKM, kutia 1929, vitit 44. Ky është urdhri? Urdhri. Ky është synimi i këti projekti. Por, profesor, ju në librin tuaj, Masakra e Tivarit, thoni se kjo masakër është realizuar edhe në bashkëpunim me shtetin komunist shqiptar. Është e vërtet. Po, ti jemi pak më koncis këtu? Shumë koncis, sepse flasim për përgjithsinë e Shqipërisë apo të shtetit shqiptar në atë kohë.
Duke qenë se Jugoslavia duhet i rifutësh një luftë tjetër pas luftës të dytë botërore, edhe kur popullësia e Kosovës, popullësia shqiptare ishte lidhur edhe me Shqipërinë e tjera tjera, ata menduan që këtë luftë ta bëjnë në bashkëpunim me shtetin komunist shqiptar, ti nxjerrin gështenjat me duart e shtetit shqiptar me cilin qysh kohën e luftës ishin lidhur ngushtë, apo jo. Dhe pikërisht në këtë libër unë e kam konkretizuar me dokumenta nga arkivi historik i Beograd. Po, e tregojmë pak në kamera dhe librin, profesor, që ta fokusoj kamera. Arkivi, Masakra e Tivarit e 2023-shit nga profesor Butka, e shkruar. Po. Këtu janë të gjitha dokumentat janë nxjerrë nga arkivi i Beogradit dhe janë vendosur për të argumentuar përpjekjen që bën ata jugoslavët për të futur të implikuar dhe shtetin shqiptar. Tito janë në maj në Korik dhe në Gushë 44, i bëri thirrje në Verozhë që të dërgonte në Kosovë për të luftuar kundër armikut, kuptosh, gjermanëve, po edhe kundër reaksionarëve, sepse Kosovën e quanin vend reaksionar dhe kosovarët, thirrën në ndihmë brigadat e ushtrisë nacionale shqiptare Shqipërisë. Fillimisht u dërguan nga në Verozhë brigada e 3 dhe 5 në ndorë të 44-s, me në komandën e Shefqet Peçit. Po. Dhe pastaj edhe divizioni i kush i drejtonte? Ja ti them, Shefqet Peçi në krye të brigadës së 3 dhe të 5 fillimisht dhe pastaj divizioni i 5 me në krye Raman Pedlakun, komandant dhe komisar politik i drejtonte në fakt.